Pra ende nuk po është kaluar ajo. Përse kjo, përse sepse ku ekuilibrim, nëse mund ta quajmë kështu. Mua më bëri përshtypje në këtë konferencë përshtyp. Mesazhi që un mora nga ajo konferencë është që ne kërkojmë me çdo kusht të rikthehet marrveshja e Ohrit dhe të fokusohemi tek implementimi i marrveshjes së Ohrit, sepse ajo dhe vetëm ajo është garancia për një Ballkan të stabilizuar, për marrëdhënie normale dhe më pas për ecje përpara drejt integrimeve euroatlantike. Janë aq të përsëritura, Bruna, por në këtë situatë kaotike, kur secili kërkon të gjejë fajtor dhe përgjegjës për situatën diku tjetër, harrohet që kjo është linja dhe qëndrimi amerikan, qëndrimi europian është kaq i ashpër sepse pikërisht është shfokusuar, ka dalë nga aksi përpjekjet e tyre për ta kufizuar në hullit e zbatimit të marrëveshjes së Ohrit. Duket sikur jemi larg nga marrëveshja e Ohrit, Franco. Pra, çfarë dua të them? E the edhe ti që ajo se çfarë është krijuar është shumë më e rëndë nga ajo që kërkon Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sa? Jemi vetë dishën se çfarë ka ndodhur. Ka kthim mbrapa. Pse Shtetet e Bashkuara të Amerikës vazhdojnë të jenë kaq të butë në një farë mënyre, kaq të ekuilibruar, kaq duket sikur nuk duan të përzihen ose të jenë të drejtë për drejtë dhe kryesisht ndaj presidentit amerikan Aleksandr Vučić. Pse kjo politikë e tyre? Shiko, Bruna, jemi mësuar dhe kemi parë të jenë të rrepë dhe të mos. Ajo sinqerisht pyetje vërtet shumë e drejtë dhe përgjigjen e ka sërish brenda marrëveshjes së Ohrit.